Pyetja e meta ka qenë nxitës i djegës mandatave, njësoj si të tjerë, disa e kanë kurajën ta pranojnë, disa të tjerë si Ilir Meta hedhin gurin, fshehin dorën, këtë bëri pas 21 janarit, pastaj shkoi u puth me Edi Ramën në Shkodrën prani të Tadiç, e mbani mend apo jo? Bëri si i flakt gjatë përpjekjes tonë për të garantuar kushtet zgjedhore në 2017, shkoi u bë presidenti Edi Ramës. Ilir Meta është përfituesi më i madh i pushtetit Edi Ramës. Ilir Meta është faktori kryesor për ardhin e Edi Ramës në pushtet 2013 dhe përmbajtjen e tij në pushtet 2017, madje edhe në 2021 me çmendurinë e tij të malit me gropa. Por ne Ilir Meta ka pushuar se ekzistuar si faktor politik. Sigurisht vendimet i takojnë Këshillit Kombëtar, por si kryetari i Partisë Demokratike, qëndrimi im është që me Ilir Metën dhe LSI-n nuk ka për të patur më asnjë marrëdhënie politike. Janë apo është një pazargji kronik i cili tani problemet nuk i ka më as me Partinë Demokratike, as me qytetarët shqiptar, po i ka aty ku i ka, edhe të përballet me problemet që ka.